Autoritetet mediare gjatë vitit parë që kemi ka marrë detyrën, ka gjetur paraqitje shumë të vështirë për sa i përket debive që kanë shumë subjekte në Republikën e Shqipërisë, pra borxhe esenciale. Po ashtu ka shumë subjekte që nuk janë as licencuar, si subjektet që janë trafetimet numerike. Pra kemi gjetur ato elementet themelor të veprimtarisë subjekti të pa rregulluara. Pra gjatimin parë i marr me gjërë më bazë. Pagesa e taksave nga subjektet, licencimi subjektet e futja në shtratin ligjor. Tashmë kemi filluar me një fazë dytë e cila është aktet regulative që duhen rregulluar për gjithë të SHMA. Kemi filluar me radiot komunitare fetare dhe do vazhdojmë me gjithë OSHMA-at e tjera, pra me gjithë radio televizionet e tjera. Është një debat që po zhvillohet me autoritetin e mediave për këtë pikë. Ligji na lë hapësirë këtë gjë për të pyetur dhe institucione të tjera për të ardhurat e subjekteve të ndryshme dhe ne me qëllim ose pak është iniciativa ime dhe disa antarëve që të gjithë subjektet të pyetën për të ardhurat e tyre në institucionet të specializuara. Pra nuk është ama që do thotë vlen apo nuk vlen si ka të ardhurat këtë subjekte, po do pyetën pas 3 parave, shërbimi informativ dhe subjekt dhe organizatat të tjera publike për këto informacion. Do krijohet një dosje dhe të futen në shtratin ligjor. Kjo është në fakt diskutimi. Nuk është vendosur ende, është një debat shumë normal që po zhvillohet, shikojmë si do jetë ecuria. A është e nevojshme si, në këtë vështrimin tuaj që edhe televizionet të bëjnë të jenë pjesë e këtij procesi verifikimi në lidhje kryesisht me lidhje me burimet financiare? Është e vërtet që ka një numër shumë të madh subjektesh televizive dhe radiofonike në Shqipëri. Është e vërtet që Shqipëria ka ato specifikat e veta, ka dalë një diktaturë gjatë dhe ka pas një lloj përhapje jo normale, shumë subjekte dhe pasionate të kenë radio televizion. Por në të njëjtën kohë ka dhe dyshime nga shumë institucione që në media bëhet edhe lefemi pasrim parash. Tani, kjo çështje nuk mund të lihet në subjektivitetin tim, apo tuajin, apo të një gazetari që ka apo s'ka. Ne mendojmë ta fusim në shtrat ligjor këtë çështje dhe në rregullohet që përfaqësojmë të fusim sa më shumë element, sa më shumë institucione që të hapin informacion për këto subjekte. Pra, të dalim nga subjektivizmi dhe kjo pjet për të gjithë subjektet që licencohen apo rilicencohen. Kjo të pakën është dëshira ime, unë besoj se do gjejmë mbështetjen vetë antarëve të jetë bordit për këtë çështje. E keni diskutuar këtë çështje në Këshillin e Bordit të AMS? Tani mbledhjet e bordit të AMS për aq kohë sa procedurat bale nuk zbardhen, duhet zbardhen, duhet filmohen në mbledhjen e ardhshme, është një mbledhje konfidenciale. Unë di them që ka një debat shumë parimor. Pra nuk bëhet fjalë që duan apo s'duan, gjithë duan, por më thavëm që bëhet fjalë për media, që bëhet fjalë për fushën e lidhjes shpresë dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm kur fusim institucione kontrolli në rregullimin e këtyre media. Pra është një debat shumë profesional.